Shënimi i këtij viti të lidhjes shqiptare të Prizrenit tashmë sipas kryetarit të komunës së Prizrenit Shaqir Totaj do të jetë shënimi më madhështor i të gjitha kohrave të shënimit të këtij përvjetori, kaq madhështor. Kjo ka ardhur si ide gjatë një manifestimi në Lezhë të Shqipërisë, ku si ide ne ka dhënë kryetari i komunës së Therandës Bali Muharremi, e ku nga pasaj fillova dhe konceptova që ky vit të jetë më ndryshe. Është vërtet, në fakt ideja apo inspirimi ka lind nga një takim i natyrës tillë që u majt në Lezhë kohë më parë. Edhe në takim me kryetarin e Suarekës, zotin Bali Muharremi, idejnë aje ka përmend, më ka paraqit mu dhe unë e kam akceptu, edhe ne do të organizojmë një tubim të gjithë kryetarve të komunave, apo të bashkive shqiptare në trevat etnike ku jeton shqiptarët në Ballkan, për të përkujtu lidhen shqiptarët prezent dhe për të dhonë një mesaj të kësaj natyre. Kemi fillu me pregaditje, jemi në proces të krijimit të agendës, edhe mendoj se kjo do të shkon mirë, do të jenë 5 fjalime, një nga kryetari i komunës Nikoqire, do të thotë nga unë, një nga kryetari i Tiranës, një nga kryetari i komunës nga Maqedonia, një nga Mali Zi dhe një nga Lugina e Preshevës. Do të ketë edhe një program artistik, edhe mendoj se do të shënojmë atë ditë me një përkujtim për lidhje në Prizrenin që le ka pasë në rëndësi të jashtëzakonshme në historinë e popullit shqiptar. Këtë takim besojmë se do ta shënojmë ndryshe dhe me një formë më specifike. Tashmë jemi në fillim të realizimit të këtij projekti, tha Totaj për televizionin Besa.